Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka thënë të dielën se ngandimet sekretari amerikan i Shtetit për Europë dhe Euroazin, James O'Brien, i cili ka qëndruar në Beograd gjatë fundjavës, ka kërkuar angazhime të madh nga SBA për sfidat e përditshme me të cilat ballafaqohet populli serb në Kosovë. Ai informova në detaje për situatën në Kosovë dhe shpreha shqetësimin e thellë për sfidat me të cilat ballafaqohet populli serb çdo ditë, theksova nevojën për një angazhim të madh të SBA-s në këtë çështje, nga se mbështetja më e fortë dhe pjesëmarrja më aktive SBA-s mund të kontribuojë në stabilitetin dhe sigurinë në rajon. Vučić ka shtuar se me diplomatin amerikan ka diskutuar gjithashtu edhe për rrugën europiane të Serbisë. Megjithatë, presidenti serb ka theksuar se edhe Bashkimi Evropian duhet të dërgojë mesazhe të qarta për vendet e Ballkanit Perëndimor. Unë përsërita vendosmërinë e Serbisë drejt integrimeve dhe reformave që janë të nevojshme për të nxitur bashkëpunim me BE, por theksova gjithashtu se gjithë rajoni ka nevojë për një të ardhme të qëndrueshme dhe të parashikueshme. SBA-ja nga ana tjetër rregullisht rrokuar nga Kosova dhe Serbia që të marrin seriozisht procesin e dialogut për normalizimin e marrëdhënieve në përkujdesjen e BE-s, por pavarësisht përpjekjeve të diplomatëve amerikanë as Kosova as Serbia nuk kanë lëvizur drejt zbatimit të marrëveshjeve të arritura deri më tani në dialog.